Mendoj se ka ardhur momenti që trupa e prokurorëve të prokurorisë posaçme duhet vijojë me hapat në teshën cilësor në drejtim të luftës pa kompromis kundër korrupsionit nivelet larta, krimit organizuar me qëllim për të forcuar më tej besimin e publikut tek institucioni i prokurorisë së posaçme. Por, për të përballur me publikun, do duhet që të kemi hetime konkrete, një kohë shpejt, me rezultate të prishme dhe gjithmonë duke u bazuar vetëm në prova. Kam qenë pjesë e grupeve të hetimit për ngjarjet e rënda kriminale që ka ndodhur si rezultat i vitit të brish 97-s ose si rjedhoj e asaj për masakrat të ndodhura në qytetet ndryshme të Shqipërisë. Kam qenë prokuror që kam hetuar dhe përfaqësuar akuzën në gjykim. Diçka e veçantë për këto çështje ka të bëjë me faktin se janë rifiluar hetimet pas 10 viteve. Është bërë e mundur që të mlidheshin provat pakundërshtueshme. Kemi pasur rastet e përdorimit metodëve posaçme të hetimit dhe ndërmë kryesore ka qenë përdorimi i bashkëpunëtorëve të parë të drejtësisë. Më rastisi që të jem drejtues, por prokuror dhe drejtuesi grupit të hetimit në çështjen ku ishin të akuzuar dy deputetë në detyrë të Kuvendit të Republikës Shqipërisë, për të cilët hetimet janë kryer në kohë reale dhe falenderoj stafin me cilin unë kam punuar, për 17 ditë janë mbyllur hetimet nga prokuroria e krimeve të rënda, janë thirrur dhe janë pyetur zyrtarët më të lartë të shtetit që s'kishin parë në njërë dyrët e prokurorisë gjatë asaj periudhe, duke filluar nga kryeministër, ish-kryeministra, deputet, kryetar kuvendi dhe angazhuar dhe me përfaqësimin e kësaj çështje pranë Këshillit Rregullore të Mandateve dhe Imuniteteve, ku kërkova që të hiqej mandati dy deputetëve në detyrë dhe nga ana e kuvendit u vendos që të jepe autorizimi dhe mandej kam vijuar me kërkesën pranë gjykatës lartë për masën e sigurimit, u mbyllën hetime dhe kam përfaqësuar në gjykim deri në kohën që ka qenë kompetente e prokuroria e përgjithshme.